to. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Përputhen. Është e premte, kështu mbyllim një javë shumë të gjatë me shumë dinamika dhe unë sot kur zgjova vendosa të pija një çaj kamomili për qetësinë time nervore, mbasi edhe të filloj meditimin. Por sigurisht që ju ma bëni edhe më të thjeshtë, sepse jeni të gjithë kaq të komunikueshëm dhe kaq të bën përshëndetje konkurrent dhe përshëndetje Neda. Përshëndetje, përshëndetje Megi, ndërsa un jam gëzuar sot ndryshe nga ty. Po mendoja që duhet të bëjmë një propozim Top Channel-it që Përputhen ta bëjmë edhe ditë të shtunë, sepse nuk na dalin 5 ditë për t'i dhënë drejtim këtyre çunave dhe gocave. Është shumë e vërtet, po unë mendoj që ajo suspansa e të shtunës dhe të dielës që i mban njerëzit të karikuar se çfarë do ndodhë të hënën, është sërish shumë e bukur. Okay, edhe okay. Dy ditë pa dëgjuar zërin tim. Dhe ne do ta mbyllim javën me një takim që në fakt është krijuar nga Neda. Neda ka qenë mblesi që Alba të takohej me Gertin. Se çfarë pa Neda ne nuk e dim, do ta diskutojmë më vonë, por së pari dua të pyes Albën. Alba, si ishin pritshmëritë tua? Ja vleti ky të ishte takimi i parë juti në Përputhen? Unë mendoj që po, ja vleti, sepse një star duhet ta kesh për diku. Edhe pa marr parasysh a shkojnë mirë apo keq gjërat, kryesorja unë jap vetes një përgjigje dhe vazhdoj përpara pastaj. Okej, okay, atëherë zbulojmë dhe ne përgjigjet me takimin e shumë përfolur të Albës dhe të Gertit. Si të kam, Alba? Po mirë, Gertit, ti si janë? Mirë, si të duket eksperienca deri tani? Eksperienca deri tani e ke fjallën këshu njët apo për Përputhen? Jo, ke Përputhja. Ke Përputhja? Po. Të duket mirë deri tani, po të rego vetën, je pak siklet. Si po, të duket fillime? Po, ta them drejtën nga gjitha anët, nuk është se vetëm nga njëra anë. Është pak edhe ajo pjesa e sikletshme, normalisht dalja e parë televizive për mu, edhe si vjen kjo pjesa për balja me publikun, para gjykime, gjërat, normalisht duhet të mësosh. Je më lirshëm në tani? Dita dita sikur po e marr pak më mirë veten. Okay. Po aty mbrënda në skenë me gjithë stafin, me gjithë pjesën e konkurentëve, po e ndjej veten shumë mirë. Shumë mirë? Po emocionat? Që në fillim. I ke emociona shumë akoma, po tani ngjamë vërtet sikur eksperienca të fut brenda. Në fakt, ta them drejtën, emocionit për herën e parë s'është se i kisha. Pse? Do shta mund dukem shumë e ftohtë. A që ftohtë je? Po. Pse? Po s'është se mora shumë emocion. Po e di që gjithë jemi njerëz, okay, nuk është se... O eksperiencë e, kështu që pak diçka brenda duhet ta nish. Le të themi që ndihem shumë mirë. Edhe besoj se do të shkoj akoma më mirë. Përveç se njoftimin na e ka dhënë Neda. Kjo gjë s'do harrohet. Njoftimin se ne jemi këtu për meritën edhe për fatin që foli Neda, se ti nuk patë vendosur djalë. Kështu që këtë gjë do ta bisedojmë pastaj. Nga që ti fej 4 çuna, edhe Neda të bëj thjesht i sugjerim. Pse e pranove? Se më gjatë vajzë shumë direkte, po ti e pranove, edhe nuk je sigurt. Po, përderisa ti ishe mbrënda atyre 4 çunave, e thash, okej, okay, pse mos, se edhe ashtu një takim parin unë do e zjedh. Nuk isha e vendosur se ku, thash në regull e sugjeroj Neda, pse mos po e pranove. Vërte ishte pak një si shtysë e vogël, po pse mos, një takim duhet ta bëjt parin. E përmenda Nedën, sepse Neda na vuni situatë me danë takim. Kështu që vlerësoj shumë me janë që Neda mori përsi për këtë pjesë, por akoma kam ish, i pikpyetje shumë të madhe, po Alba e pranoi me 100% këtë oportunitet. Nuk kam ndonjë ankesë për pjesën që Neda dha një lloj shtyse. Se mendoj që çdo gjë ndodh për një arsye dhe thjesht okay, thash, është takimi i parë, pse mos? Ti di me lutenis? Dit lutenis. Shumë mirë. Po. Nuk patë nevojë për mësim, që t'u afroje që të mësoja pak. Jo. Jo? A, okej, okay, tenisi ke shej bukur. Po volejboll, pëlqen? Edhe volejbolli pëlqen. Je shkathët? Jo, s'jam e shkathët, po do e zbulosh. Quhet 1-0? Po, 1-0. Okej. Okay. Çfarë do ndodh? Kush fiton, çfarë fiton? E vendos femra. Ç'a don? Mos më pyet dy herë se ç'a do, se ndoshta se përballo. Po kartierin s'ta kërkoj, për këtë gjithë që s'ha ka fillu loja. Jo shta Rolexin. Këtu s'ka gjithën? O, Rolex doke? Okej, okay. Kujtova se kartier, mira dhe frika. Kunjen që dhe Alba me thot drejtën më pëlqio, sepse temi e materializmit është i temi shumë e rëndësishme edhe për mua, sepse unë mendoj që materializmi gjithë e kemi. Kush nuk do kartier, kush nuk do Rolex, kush nuk do makinë 200 mjerë shë. Kështu që ajo kunja më pëlqio me thot drejtën. Se i ka unë këshu dështopa? Se u tove ti? Sa the Rolex e hume? Kush bëk të pik fiton? Jo Rolex. Rolex ndoshtë asmje, po kujdese mos zemrën tënde kam dorën tim. Atyve jam e indjen.
Loja voleybollit është shumë bukur, sepse unë jam sportist nga ana futbollit, kështu që të bëja një lojë të re me takimin e parë brenda përputhjes, më pëlqeu shumë, me thotë të drejtën. Ah, fitove, eh? Okej. Okay. Do shte prise, për me që fitove, kam një dhuratë për ty. Dhuratë për mua? Po, nuk o Rolex, i që kam mendja. Por, do shte mund të pëlqeu. Nuk i di shia tuja. Në po pse më the ti mu nuk është Rolex? Mendove se ti seriozisht e kisha fjallën që e du një Rolex? Absolutisht jo, se nuk mund të përgatisja. Mm-hmm. Ishte provokim kjo, Rolexit? Po, mendova që ma the për provokim. Po, edhe se mendova. Se mendova se mos mendosh se unë jam vërtet materialiste. Ja. Ashtu, e thash vetëm për shaka. Alba, si takimi ytë i par jashtë për puthen, qëfar ndjesisht të dha? Çfarë ndjesim dha si takimi parë jashtë përputhen? Ishte diçka shumë interesante. Interesante. S'di si ta komentoj ndryshe, është ishte hera parë. Nuk është se u mendova shumë se si do të vije puna e takimit. Po ishte pak më ndryshe se këtu në skenë. I kishim pak edhe kamerat para fytyrës, edhe normalisht ajo e bën pak emocionin e vet, sikur pak edhe të ngurtëson, ndoshta ajo që thjesht 100% e lirshme. Po, ta them drejtën, u ndjeva mirë sepse Gerti më ka respektuar shumë gjatë gjithë takimit. Edhe i kishte pak edhe ata ngacmimet e veta, interesante. Edhe ajo e bëri akoma pak më si fjala si adrenalin këtë. Ndërsa kur erdhëm te pjesa e voleybollit, ishte pjesa ku vërtet ndjeja veten çlirshëm, sepse trupi ishte vazhdimisht lëvizje. E mund të them që deri tani, deri në këtë pikë ishte shumë mirë. I the Gertit që je e ftohtë me djemt. Se disa e ndjeu Gerti këtë në takim. Ja, këtë takimi nuk e ndjeva fare. Ndoshta që situata, se nuk që e situatë romantike, e situatë ndryshe. Mu pëlqeu se që e situatë shumë sportive, shumë e lirshme. Edhe Alba më tregoi i gjo e re se sa ke programi. Më tregoi që pati qitur, ka omo aktive, i gocë aktive. Edhe e tregoi edhe me sportin, tregoi që o vajtë shumë e mirë me shumë vlera. Edhe nuk o kollaj, ta tregosh vlerën edhe me i fush volejbolli. Vazhdon të qëndrosh mendimin që nëse Neda nuk do të kishte qenë mblesi juaj, Alba nuk do të kishte zgjedhur takim? Me thotë drejtën këtë pjesë e menova shumë kur isha në shtëpi, sepse thosh pse Neda thotë. Pas takimit apo para? Jo, pas takimit. Po mendoj pse Neda, se dy janë, o e boni me na ngacmu, se na ka pa Apollo Nord me Apollo Sud, ose boni se me vërtet trokitja dorës, si e shifja Albën, po shifte diçka nga mu. Akoma nuk e kam përgjigjen, por takimi me thotë drejtën deri tani më duk mirë. Më ta pyesim Nedën një herë pse Neda nuk do ta thot kurr. Pse? Nuk do ta them asnjëherë sepse pastaj përndryshe duhet të lë këtë kulturë këtu dhe t'ja mësoj zanatin dikujt tjetër. Jo, për te shakas. Sigurisht për të për t'u ngacmuar, sepse në radhë parë mendoj që Gerti dhe Alba janë dy nga gocat dhe çunat në këtë studio që ndodhen më afër në aspektin intelektual. Pra nga aspekti komunikimi dhe aspekti i mendjes edhe i zyuarsis për ngjasin, pra ngjajmë njëri tjetrin. Dhe mendova që kjo ishte një pikë shumë e mirë për të nisur një komunikim. Okej, ne don të do të pyes në fund të gjithë takimit se çfarë ke përgjigje një herë që çfarë pasum me këta të dy. Atë përgjigje e mora, po prap nuk jam shumë nuk besoj shumë tek transparenca jote në këto momente për logjikën që na dhe në studio. Megjithatë un do të pyes në fund të pjesës së tretë të takimit, nëse ata i plotësuan apo jo pritshmëritë që ti kishe, se jam shumë kurioze ta di nëse janë siç e kishe projektuar ti si dysha apo jo. Ndërkohë Alba, dua të di një mendim shumë sinqert tëndin. Nëse Neda nuk do të kishte rekomanduar të dilje me Gertin, do ta kishte ftuar në takim? Ishte njëri nga katër persona që kisha në mendje për ta ftuar në takim. Por unë siç përmenda, në jetën tonë të përditshme sigurisht është gjithmonë diçka që na shtyn drejt diçkaje. Dhe shumicën e rasteve për t'u njohur me një djalë ose qoftë djalit njihet me një vajzë, sigurisht mund të jetë një familjar, prindrit, motra, vllai, shoqëria. Pasaj vetë ambientet, ose ambienti punës i shkollës, ose vetë ambienti kur dele dhe shëtit. Dhe tani, unë e marrë në konsiderat shumë mendimin e njerëzve që i shokë që janë me zemër të mirë, edhe që i logjikojnë gjërat. Dhe unë kam shumë respekt për Nedën. Dryshe nga Megi që nuk beson të transparenca e punës time. Dhe tani, për dirisa Neda ma dha si sugjerim, unë u mendova pak, po ishte vendosmëria ime, ajo që unë pranova që të dalë takim me Gertin. Neda më dha opinionin e vetë, po prap unë vendosa, nuk është se vendosi Neda për mua, dhe për këtë doja të isha e qartë bashkë me gjithë, madje edhe bashkë me Gertin. Neda, unë të shumë të transparenca i kam, se që se do isha unë ta i koltuk, nuk e di se qa do t'i bëja kësaj studie, jeme mblesërira, okej? Okay? Që
Ndërkohë, një tjetër emër, më duket sikur vajzat në këtë studio janë ndarë Gabriela dhe ne të tjerat. Alba përmendi Gabrielën në takim, jo, ishte një kunjë. Okay, ishte një kunjë rreth Gabrielës. Jo, ishte kunjë rreth Gabrielës. Po, ta ishte kartieri dhe Rolexi sërish, ishte marrë në fyrë shumë. Po, morë Rolexi dhe kartierin të pashtë. Thjesht dua të di, kjo fakti që ti përmend ato detaje që janë signifikuese të Gabrielës në këtë pikë të programit, bëhet sepse ti do të lartësosh veten në lidhje me Gabrielën? Deri diku. Do të tregosh që ti nuk je si Gabriela, pra ti je ndryshe, je më e mirë se ajo? Pra Alba është Alba, Gabriela është Gabriela. Ku qëndron problemi nëse unë jam materialiste? Pse duhet gjykohem unë për këtë gjë? Atëherë, se tash është nisja e pyetjes. Ku shkërkon standarde të larta, pretendime të larta? Pse duhet gjykohem unë për këtë gjë? Shumë e vërtetësh, edhe unë aty në asnjë moment nuk do të gjykova ty Gabriela, dhe madje edhe vetë pyetja ishte ironi Alba. Është shumë e kuptueshme. A mund ta vazhdoj? Nuk ham bar. Në rregull. Po, faleminderit. Mos hani bar, do të hani gjëra tjera, unë s'ju pam. Do ham sallat. Çfarë duhet ham? Atë do të bëj shumë për çish. Tani, e para, unë jam nga tipi. Ta ham për shembull gjëra të ham. Jo, mund hani çfarë të doni, unë nuk përzihem edhe të pjesa se çfarë dëshironi të hani, çfarë dëshironi pini ju. Ishte ironi Galba. Qofse e kthen ironi, me ofendime atë. Unë jam për gjithë personat që mua njohin, në shoqëri, edhe madje edhe ju që e keni njohë këtu, Albën, deri më tani, unë jam person që situatat që bëhen pikante, tematikat që bëhen pikante, unë i kthej edhe me sportivitet në formë shakaje. Pra, unë nuk kam asnjë paragjykim për Gabrielën, por që unë të përmend në ndonjë takim me mashkull që të ul një femër tjetër për të ngrejtur veten tim, unë kur njët nuk po e kam të gjë, dhe kur tim, nuk pra. Do të bëj. Ajo ishte thjesht një shaka, dhe tani, këtë lloj shakaje, unë ja drejtova madje Gertit, ishte edhe një si lloj testi kundrejt Gertit, që Gerti a bazohet vetëm te fjalët e mia, apo është person që shkon edhe shek për te fjalëve, shek edhe vepra. Okay. Por me një takim të shkurtër, kjo ishte tema që lindiz dhe kjo ishin mundësit që kishit, e kuptuam. Gerti, sa i plotëson Alba kriteret e një vajze që ty të pëlqen? Ka ana karakterit shumë, se më fillim me thotë drejten dhe shof estetikën. Prerjen fizike, si thotë Aureli. Edhe së pëlqen fizikisht? Jo, nuk thosë pëlqen. Po ti se nga ana karakterit. Pëlqen shumë nga karakteri. Kupton, unë mblesoj shumë karakterin, se unë duhi gotë që të mlodhi. Edhe karakteri. Nuk du të afim të gjohë, unë duhi që i gotë të mlodhi. Këta kom qef. Po në fillim, me thotë drejten, ka ana estetike nuk që e para, që në mori sytë, e kupton. Ndërkohë, kur e njoft Albën, më vërtet pëlqej shumë sepse karakteri i Albës është shumë e hapur. Okej, ndjekim pjesën e dytë të takimit dhe rikthehemi në studio për ta komentuar. Gerti, ha, na thuaj. Një pyetje personale. Si është Alba? Si është Alba? Çfarë aspekti ke pyetjen si është Alba? Është shumë pyetje përgjithshme. Personaliteti i Albës. Personaliteti i Albës. Po tani me dy fjalë këtu nuk mund të përgjigjem. Më mirë leja kohës që të më shohër se si jam karakter, se sa do të them fjale, ndoshta pasaj fjalët e mija nuk përputhen me veprat. Po ti, kush je ti? Apo asti nuk e ke qefi këtë pjesë? Jo, unë se kam problem, sinqerisht. Hajt në thuaj pa, kush je ti? Unë kam dy jetë. Kam jetu dy jetë. Jam 30 vjeqë, pa kam jetu dy jetë. Adoleshent kom shumë i keqë. Shumë i keqë. Si i keqë? Më të gabim, më të gabuara. I keqë për shembull, hajdut, kokfort, për ka ana keqe e kokfortës, jo kokfort që kam një objektiv edhe e arrij deri në fund. Kam zgjedhur shoqnin e keqe, kam qenë pak i egër, jo pak, po shumë i egër sinqerisht. Po. Por ndodhi diçka ke jeta, ke ana familjare, që më ndodhi aq shumë që se zbon duhet të dilja ke rruga mirë. Mua ma mirë mendja që Gertit mund t'i ke ndodhur në një rast familjar në lidhje në drejtimin e shëndetit, në një nga personat e familjes, sepse besoj se ai është momenti më i fuqishëm që e bën të reflektoj një njeri për rrugët që i ka marrë. Po, është e gabuar të pyesë çfarë ka ndodhur nga ana familjare, apo nuk don që ta shfaqësh një herë për momentin? Për momentin jo. Për momentin jo, du të them, se normal kjo pjesa Gertit që ka bo Gerti njësh edhe Gerti dysh. Se të flisim e Gertin e gjimnazit, do më gjuje me gura. Ti ke ardhë këtu që të takosh me mu. Oh. Rase ke ardhë këtu që të takosh me mu dhe pas ke diçka që nuk dëshiron ta tregosh për tani, më mirë mos e kishe nisë, un jam tipi po e nisë vallën e përfundon vallën. Mund bëjmë një brindizi, se thot brindizi në Itali. Çfarë do thot brindizi? Brindizi do të thonë një cheers, një cheers për takimin e parë, edhe për të mirë edhe për të keq, se sinqeriteti edhe për mua rradh parë. Por gjithsesi bëjmë brindizi edhe pastaj
shohim edhe bëjmë. Përveç që universi e Albës nuk e di se është, unë maj shumë men dy epizodet e parë. Wow, faleminderit. Si ishe vesh, se nuk e di po i shikojnë gjyrat. Po i shohim gjyrat. Takimi parë, takimi dytë. O, zotin. Imamen takët, që atake kishe? Goldi kishe takët. Edhe ke backstage-i, ndjova me një vajzë që theje që Goldi o nga ngjyrat më preferuar, sepse mund të kombinosh. O, zotin mo. Gerti bëri dy durata në Gjosend, mirë po në total ishte si një e vetme për arsye se mënyra si e kishte menduar, ai nga hera parë që jemi takuar në prapa sken dhe gjatë gjithë eksperiencës që kemi pas deri më ditën e sotit, ai e tregoi që ai kishte plot vëmendjen tek unë. Alba, the që nuk ke dëshirë të flasësh për veten. Je vërtet njëri që s'ke dëshirë të flasësh për veten apo nuk do të flasësh për veten para Gertit? Se mbaj mend çfarë momenti e pas kam thënë unë këtë që nuk kam dëshirë të flas për veten? Nuk mos i dhe keq interpretuar ndoshta. Sepse unë flas për veten, mirë po nuk është se hapem me njerë. Jam pak i mistershëm si njeri. Pres që të fitoj njerë besimin të njeriu edhe kam pjesë shumë vështirë për ta fituar pjesën të njeriu. Pjesën të njeriu thash? Shiko, duke e parë në shqizimi tonë, takime tonë, si kur më të kapi një loj emocion. Pse? Kur e pash do shta dhuratën që më kujtu se sa bukur i kishte një të gjërat. Tani këshëm. Gerti ndërkohë pjesa... bërë disa deklaratat forta po. Në takim, që ti duket si kur vendose të mos i komentoje, ose më sakt nuk duat të ti ignoroje, por le temi që nuk po i jepje rëndësine duhur. Pse ndodhi kjo? Apo s'po e gjojë, në basë në ato momente s'ke qenë e vëmendshme shumë tek deklaratat e Gertit. Ta them drejtën Megi, diçka është shumë djalë i mirë, ekstrem, ka shumë kulturë, është shumë inteligjent, është djalë shumë i mirë, më ka respektu shumë, po jam pak personi që përveç se shoh vi në peshë dhe pjesën sa është njeriu inteligjent, a është punëtor, a është i shkathët, a ka respekt, a ka kulturë, a ka ndërshmëri. E kam pak edhe këtë pjesën me rëndësinë rase e ndjej energjin apo se ndjej energjin për partnerjetë. Pra të ngjit ose s'të ngjit? Më ngjit ose s'më ngjit, e vendos në peshë edhe këtë anën tjetër, në rase është i ndershëm, në rase është punëtor, në rase ka ambicie dhe shkatësi, por rase mungon kjo tjetra, nuk mundem ta shoh. Dhe nga ana e kundërt, në rast se do të ishte pjesa që do të ndjenim një energji shumë të madhe ndërmjet nesh, por nuk do të ishte punëtor, nuk do të ishte i shkathët, nuk do të kishte ambicie, nuk do të ishte i ndershëm, prap nuk do ta pranoja. Ti po thua që me Gertin, pra i shikon që ai ka gjithë cilësi pozitive, po nuk e ndjen atë tërheqjen për ta pasur një energjie, po. Sepse kjo ti të frenoi që të përfshihesh në historinë që ai po tregonte rreth vetes? Jo, un kisha dëshirë që të dëgjoj historinë e tij. Sepse në mos e ndjej unë si partner jetë, unë prapë mund të kem shok shumë të afërt dhe shumë të mirë. Edhe jam një person që më vret shumë dërgjegja kur e shok tjetrin dhe shprehe deri diku që ka diçka në lidhje me jetën e vetë, sidomos diçka që njerëzve ju dhimbset, e ndjej shumë dërgjegjshme mbrënda për mbrënda vetës se me sa mundësi kam që ta ndihmoj një njeri të tillë. E ndjej shumë personin kur më shfaq po pra, se çfarë halli mund të ketë. Po e ndjen, po duhet japësh edhe ti energjinë personit që ke përballë. Do të thonë mos prit vetëm energji nga Gerti. Do e kanë edhe për gocat e tjera. Kjo që the ti, më atë që them unë janë dy gjëra ndryshme. Ka po energji. Po se po flisje për energjinë që ai ishte smëdha energji, jo po unë po flisja për energji partneriteti, jo për energji shoqërore. Po pra sepse gjithmonë kërkon energji nga Gerti, kurse ti ishe në gjumë komplet. Tjetër nivelli i energjie ishte. Ishe në gjumë. Tjetër nivelli energjie. Ishe në gjumë. Po isha në gjumë, kisha edhe unë arsyet e mia, isha pak ulët emocionalisht. Ai u ha. Po kjo nuk e justifikon takimin. Ne vazhdojmë prapë përpara. Për pjesën që the ti, edhe ti duhet falësh po, energji, Alba, është gjatë, pjesa kaj shumë goca, man, që kisha për partneritet, jo për diçka tjetër. Alba, me shkurtim do gjatë për çfarë? Nuk e nevojta asgjë të shkoj shumë. Dua të ndalem pak te Gerti se ka bër një rrëfim shumë të sinqertë rreth të shkuarës tënde. Por? Pra ke thënë që ke pasur një adoleshencë me probleme, pastaj ka ndryshuar çdo gjë. Më fol pak për atë periudhë. Ke periudha ku kam qenë deri 18 vjeç, kam qenë me vërtet i person që më mirë mos ta kishe pas shok. E them me gjithë sinqeritetin se e pranoj. E kam pranuar. Pse? Po kam pas disa probleme familjare, edhe boja
dy jeta, buaj jeta të rondë, kur shkoja shtëpi nuk ka qenë i situatë bukur, kemi pas shumë probleme. Edhe i shalli i tregoj, se ko marrë edhe me tregu vetën, o pika dobet e imja, edhe kur ke pik dobet, që nuk lëndo tjetërin, thjesht ka lëndu mu gjatë jetës, e ketë vështirë të thush. Du të them, por du të gjithë e momentin tim, se normal du të gjithë momentin tim që ti më rahat, ku këta mos më kapin ato emocionet. Ke nevoj për kohë që të ndash problemet që ka pasur në familjen tënde që kanë ndikuar të këty? Po, po, se ka ndodhi disa gjojna, gjoja. Okej, atë më të afuash këtë ndihesh rahat, por qëfar, cilat kanë qënë këto sjellje që ti konsideron kaq problematike që tani nuk i zotëron më? Me kap temët, bulizmo, unë kom prek bulizmon, kom që janë keq e bulizmit. Me gjithë sinqeritetin më të madh, kupto, e pranoj. Se gjë e parë që ta kuptosh gabimin që ke bota pranosh, çka gabimi ke bë. Kam që bulizëm shumë i prap, boja çet më tekt, mos them në epizod për çesh, për shembull, kom bë edhe urinën me në klas. Oh, no. Me mendoni sa i keq. Çka ke bër? Urinën. Ua, në klas. Erdi, dhe ti vjet nga flet këtu për situatën jo, politike në vend? Shukon që, nga 18-19, kupton, ajo situata mbonë me pjek. Majta me vërtet familjen dorë. Më pjek thotë. Po ke qenë në efekt apo jo? Çe? Ke qenë në efekt apo jo? Çe do të thonë? Të ke qenë konsumatori? Jo, jo fare. Jo, fare. Okej. Kështu kam qenë. Nuk e di. Po. E më mirë faza adoleshencë. Faza pa i vogël, kupton, kam qenë minor, ëm, kështu që nëse. Pastaj ndryshova, pastaj nga 18-19 u pjeka, jo për se desha un, jeta më bënë që tu bëja i mall. Edhe të përse ka fillu jetë, ajo universiteti, puna, gjdo gjithë më të mirët. Alba, është kështu deal breaker kjo për ty? Më thënë, a i prish pak raportet e tua me Gertin, kjo shkuar e erët e Gertit? Ta them realisht jo, sepse njerëz jemi, në rast se do të ngeleshim me fjallën, unë kjo jam, unë nuk ndryshoj atër, do të ngeleshim me mendjen e bebes, dhe nuk do të ishim në këtë loj pjekurie që kemi arë sot e kësaj dite. Për mua më rëndësi është njeriu e kupton gabimin e vet dhe ka interes që të ndryshojë dhe të zhvillohet. Dhe unë më shumë t'i vlerësoj një njerëz të tillë sesa një njerëz që stokohet, unë kshu jam, unë nuk më intereson, le të më pranoj kushdo si të më pranoj. Po e ndjen ndryshimin te Gerti? Ta them drejtën, mënyra se si paraqitet Gerti të lënë që të dyshosh që mund të ketë pas ndonjë hall ose ndonjë të kaluar shumë më ndryshe. Dhe tani ka ardhur shumë më ndryshe. Gerti, ti thua se po të flisje me veten e gjimnazit, do t'i gjuaje me gura. Për të mos përmendur pastaj që pranon në takim, thua kam qenë hajdut, që sido që të mund ta orientosh tani bisedën, sërish ka një peshë si fjalë. Do të thonë çfarë është konkretisht që ty të ndjek nga shkuara jote, që ti e ndjeve të nevojshme ta ndash me Albën. Pra, kur thua kam qenë hajdut, si ka ndikuar kjo në jetën tënde? Çfarë ke bërë konkretisht, domethënë? Me thot drejtën, unë e tregova sepse dashëm e tregu më të keqen ka ana ime. Më e keqja ka qenë ajo periudhë. Edhe dashëm e pallë sirë e go Alba, se dole muhabeti me kuptimin që Alba këtë gjë e trem, nuk e trem, ka të bëjë historia ime. Dhe kupton, kështu që tregova më të keqët ka anët e mia, me kuptu edhe Alba si nihesh, si nihet. Okay. Me këtë gjë. Po mos ke qenë ai du të zëmrash në ai thuaj të ruajmë. Në me jam ai du të zëmrash. Tani jam ai du të zëmrash. Çfarë ai du ti ke qenë? Çfarë ai du ti ke qenë atë? Të ruajmë, po ke qenë ai du të zëmrash. Ai du ti me kuptimin ai du të. Kishe qef lekat atë atëherë, se nuk familja jem i varfët thotë, apo kur s'ke lek. Edhe që boja, i mirja me gjënët e keqe, e kupto. Kështu që ora se dhe un kur i kin radhë mbi atë portokall. Shkolla, ai thotë se dua shkolla. Jo, leksa, shë portokall. Lek, jo portokall. Ku e bëje, ku e kryeje ti këtë aktivitet të jashtëligjshëm? A? Ku e kryeje këtë aktivitet? Në shkollë. Shkollën që shumë anark, anarkiko, nuk e di po thot, anarkiko, me kuptimin boje çdeshje. Por mu ligji ishte ç'a thotë Gerti. Kjo ka qenë faza më parë për minoren. Shokët dhe shoqet e klasës. Po. Edhe te boja, po. Edhe te boja, po. Edhe them me sinqeritet më të madh, nuk kam turp me thosë sepse ka qenë kalimi. Puno që jam tani. Po ai e dënuar për këtë gjë? Po nga shkolla po, normal që po. Ai ka qenë në klasë çfarë, pse dënohet? Çfarë moshë ka qenë? 15-16 gjimnaz. Dënohet ai. Po çë suspendim shkolle, kam pas. Je përjashtuar nga shkolla. Po, kam pas një jetë po. Po. Okej, dhe në çfarë moment përfundoi kjo fazë errët e jetës? Kur ndodhi gjoja më e keq në botë? Si? Kur ndodhi gjoja më e keq në botë? Aty kuptova që do me tho... Ajo gjë që ti si e ndë gati të ndash. Aqë i kishë kom që, unë jep faj vetës. Aqë i kishë kom që më dole kjo gjë për fajnë tim. Jo... Edhe okay. Për e kom pas të gjë. Gjeri Diva, e me ndonë vërtet këtë gjë? Po. Që ti more një dënim hynor, sepse ishe një djal
i mistrec edhe që bëjë gjerë në tjilë? Kur ndonë gjotë 18, thu pse? E kuptonë, e 18 vjetës të thu pse ka ndonë, sepse, kom që aqë i keqë, e kuptonë? Gjerti, po të ishte ashtu, nuk do iknin nga kjo botë njerëzit e mirë dhe të shëndronin dhe të këqinjt, dhe po të ishte ashtu, nuk do ishin edhe njerëz të këqinjt shumë shpesh që bënin ligjin në këto botë. Kështu që hiqi këto mendime sa më parë, sepse besu do ndikoj ty, do ndikoj të marrëdhënia që do krijosh, të fëmijët që do kesh në të ardhmen. Ti nuk ke përgjegjës, as kush është këtu dhe as kush nuk është më këtu. Absolutisht. Të ishte ashtu jeta që neve na shkon, si sillemi, do ishim të gjithë shumë mirë, do silleshim të gjithë shumë mirë, nuk do bënim kur pa drejtësi. Është hiqe këtë mendim sa më parë, sepse unë tani që e thua ti më jam unë në siklet. Si rron ti dhe çfarë shpirti dhe si trazohesh ti brenda teje. E kuptoj, unë nuk flas shumë. Edhe në Itali për shkakun, okay, jam karagjoz, për herë tregoj pozitivitetin tim, e kupton. Por çdo gjë që e ke që unë maj për herë mrena. Edhe kjo, okay, nuk të ndihmon. Pra ne edhe për puthjen, për vetë që du njof një gocë për mua, që përshtatet për mua, se s'kam pas asnjëherë një shqiptare. Mund të jetë hera parë, s'kam njof, jo se s'kam njof, se kam njof, por dua edhe të tregoj veten. Unë nuk du të jem më i miri nga çuna, se jemi gjithë mira. Du të jem gjerë më i mirë. Edhe du të shfrytëzoj për puthën për këtë gjë. Po ti jem gjerë më i mirë. Në antë tuaj dhe në sezori me të rëpë qatë... Nuk në gjohë, forma vashat të kratë. Qatë ndryshoj sezori me qantat këtu, në të ruemi nga ty, qatë ndryshoj është adim. Pja mosurë, kam qenë 17 vjeqë, jam i senone me. Po dhe unë kam qenë 17 vjeqë, mund kemë përgjera më kejsa ty dhe nuk ish prea se ke qenë 17 vjeqë, por qatë ndryshoj. Po kam qenë 17, nuk e ti që fryke kejtë adim. Mua për shumë më ka ndryshuar disa gjëra që nuk duat i them, s'më pëlqen t'i them. Kur kam dash, shumë plaka, më kam nguar plaka, dhe rjam e plaka më. Kam thënë, po i letë sa punë, po i gjitë e në mëjë. Shushë që ti e kolaj që ti thushë e këta? Më ka ndryshuar, më fa një sekundë. Që e këpon të spaj në të këtë plakë? Jam shumë kërë. Po flasë me Gerti. Gerti duket... Mi që Gerti këto gjërë normalisht i ka bërë në moshën 18 vjeqë. Po ti që e këpo lartë moshën 18 vjeqë në spaj, jam shumë kërë sa di. Mi që ti po e vendë në shpatë dhe Gerti. Mi që ti e ka që... Që së gjithë kemi dashuri për nënën, ta e morën vesh. Në tërgo pa që kemi me qaj e morën spajnë, si jam shumë kërës. Që kam marë unë spajnë? Po kam tërgo, kam punuar nga në hotele, kam punuar në restorante grek, kam punuar në këto after party, kam punuar o gjitha, kam punuar o buritë. Qa mund për të quna? Ti thej për gjojnë atë keqe, që gjojnë atë keqe ke bo ti? Kam për shembu. Kam një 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 modë në supermarket që isha pa bu. Po e më nuk ka lidhë dhe me që apë si pisejt. S'ka lidhë që apë si sepse pa veni gjithë Gertin në shpatula, sepse Gertin se të ndesu të kërë. Ja si duhet për Gertin për që... Gjani! Falni quna! Jo se për Gertin. Dhe pace kemi edhe në studio. Ne do të flasim për Aurelin dhe të shkuarën e ti në base kur të vi momenti Aurelit dhe ti do të të shpjetë. Megi, me gjopë si temë. Megi, me gjopë si temë. Megi, me gjopë si temë. Se pa venit në shpatë lo gjerëtë. A i tha një fjali shumë të rëndë. Premuri. I tha, në thuaj pak qëfar ndodhi që ndryshove, mos rrim në të ruajmë qantat. Sepse është aty do kaloj atë. Dhe ka një gjë, diçka më kujton, është një film shqiptar mbas hyjeni të vegjël, mua më rrshket titulli tani, po është një skenë famshme me Xhevdet Ferrin, i cili del nga burgu për vjedhje, rehabilitohet në shoqëri, merret në punë dhe kur i humb dikuj çakmaku në anije, shkojnë dhe i thon fajin Xhevdet Ferrit që e ke vjedhur ti. Dhe ai bën atë skemën e famshme që hap krahët dhe thot kontrollomuni. Kjo nuk ka për të ndodhur në përputhen Aurel. Nuk ka për të ndodhur, jo të pakë sa të jemi unë këtu në këtë studio. Statua troketja që bëni, po ku si mos stadion? Nuk ka për të ndodhur keq në jetën time me këtë gjë. Jo, sa të jemi unë këtu nuk ka për të ndodhur dhe ti s'më bëj hiç me këtë. S'ka më nevojë për lekë. Se do të mbaj shumë gjë. Tani Gerti shpjegoi diçka. Tani jemi pa gjë. Jemi pa gjë shoku. Jemi pa gjë shoku, se ka edhe ai një të drejtë. Gerti shumë i çfarë respekti kam unë për Gerti dhe çfarë vlerësimi kam unë për ti. Po ne pa përgjigje. Po le ata. Jemi pa gjë shoku. Ne pa përgjigje pra. Tiranë Gagino. Ju lutem çuna të xhem Gertin. Para te patë që thotë edhe ne, do okay, pastaj normal që kur bokte si thot batut, provokim, normal që bin. Kjo gjë e kupton, se prekëm. Sigurisht. Prandaj po them. Atë dashëm të thotë, u preka, nuk ose nuk u preka. E kupton ku e kam. Nuk e shpreva se fillo kur flisni shpejt për Zotin e hum. Sepse tani ai le të flutem. Sepse jo e më e rëndësishme për mua kjo. Kjo ka qenë faza im që me vërtet kom chill. Me vërtet jam rrit, aty jam rrit. Edhe kam arrit ku arrita, edhe duhet arrija ka më sipër. Aty ka filluar. Ai pavarësisht marrëdhënies ju të dy mund të keni në prapa skenë. Për njerëzit që shikojnë nga kamerat, është e patolerueshme, pasi ai tregon një histori që është e rëndë.
për ta suportuar Gertin si djalë, autoriteti djalit, mos i thon ai duti, ai duti të thoj unë e bëra për këtë gjë. Po si po suporton kur ti në fa mënyrë po fënton rond që të ruajmë çantat. Gertin dau një histori që është e rëndë dhe nuk mund ta normalizojmë apo të sillemi në mënyrën që se ti marrim të ruajmë çantat. Kjo është e pavënd sepse ai po tregohet po flet me zemër të hapur në studio rreth diçkaje që vërtet e ka prekur dhe i ka ndikuar në të shkuarën e vet, diçka kaq e rëndë që ka ndodhur, të cilën siç ai thot nuk është gati akoma ta tregojë dhe ne u ta respektojmë këtë gjë. Alba, dua të di nga ty, meqense në takim ti nuk le të themi nuk i kushtove shumë vëmendje gjithë rrëfimit të Gertit, kur e dëgjon tani. A ndryshon diçka tek ty? Kur e ndëgjoj tani, që tregoj akoma më shumë detaje, e vetmja gjë që ndryshon të kun është rritet më shumë dëmshuria që kam për Gertin. Sepse ai po tregon diçka, mund të quaj traumatike të pjesë jetës ti, dhe gjithë si kur janë duke sulmuar për një loj historie që ka pas jo të mirë, nuk duhet sulmuar njeriu kur ndan diçka që ai ka qenë në balt, duhet ulesh në balt me të dhe me sa mundësi ketë ta ndihmosh për më tutje. Por si që përmendi edhe fakti që ka qenë pjesë e kaluar, dhe tani ka ndryshuar dhe asë nuk ka qëllime më që t'i kthehet, sepse në basta se se si a i flet, kuptohet që nuk ka qëllime që t'i kthehet pra pasaj loj forme jetë. Atëherë unë vetëm mritet pak më shumë dëmshuria dhe mritet akoma më shumë mendimet pozitive që i kam për Gertin, asë i gjithë tjetër. Alba flet për dëmshuri, për mendime pozitive, duket sigur gjithnjë më tepër këtë takim po shkon në zonën e miqësisë, më duket mua. Megjithatë ne do të ndjekim pjesën tjetër dhe rikthehemi ta diskutojmë në studio mbase jam unë e gabuar. Ke dëshirë të hapësh ti apo të hapun? Po normal ty të takon të hapësh, po me që më dhe pak kështu konfidenca që a kam dëshirë të hapun, kam një ide. Akoma më bukur. Kam edhe unë një surprizë për ty. Okej, okay, vetëm pak, një sekund. Mbylli pak syt. Ama mos i hapa, kur të mund. Për zotin. Tati, mund t'i hapa. Okej. Okay. Ti lemderit ty. Okej, okay, pas e kjo okay, i surpriz tjetë. Mos e pyt shumë një femër, duhet tak, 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 të veprosh. Veprosh direkt, thu. Po. Për ka hirë edhe galanteria bot vetën. Po. Nuk po vetëm direkt. Ti e shpytu dy herë vetëm për galanteri. Pëse normal, herë të rejtë o tepër. Për e të rejtë, ajo dyta. Të lutem? Mur, ua, faleminderit. O dhe kjo? Kjo universi Albës, në njërë të vogël. Si me siguri ke marrë në një këshu shenjë universi, apo? I që që përti pas këra gjiks? Në versi albës e vogën. Ma merë mendja që këtu mund këtë ndoshta në një që e varë ose të varësja ose të bëzlyku, po në shenjë universi, apo? E kuptu më gjithë që e shkafët, po. E shumë faleminderit. Ja, thjesht nuk... U nuk është se e pi alkoholin, mos e pi, mos po përderi sa e bërë gjithë të respekt. Cheers, gëzuar, salute. O këta fjollë do të sështë e në jemi ndasëm në këtu qipë që marrë. Që të bëjme, që të bëjme, exagerova, exagerova. Sa shumë e të prova. Se më qënë kanë shpejt, se po më të rëmë kanë shpejt një. O, bu, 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 prit. Unë vërte jam gati për të martuar. Po, jo tani, jo tani, jo tani. Kjo universi, e gjete. Sa e bukur. Shumë e bukur. Për që? Te i për e bukur. E di që më pëqenë më shumë ti. Ideja vlera që ja kështuar, që lidhet me pjesën që unë kam thënë, që parë kam pojtë, dhe më thëmë nga shisha shampanjës dheri këtu, po më përqenë shumë gjithë gjë. Më përqenë shumë sytë të ujë, më dhuratë që kemi do. Po, në sytë e vogla i kam që të përqenë të sytë e mi. Ha? Më njërë si shkëllqyën, më njërë si shkëllqyën, për thjeshtë, tani për shembu, kur bo i qirës, disa herë bot një përqafim. Por, nuk e ti po jeftot. Shumë e politike, more mua bejnim të një, ma bash. Që ja, përqafime nuk i ke qef. Jo, i kam qef përqafimet, po sërse se jap vetën atë shumë për në fillim. Okej, okay, ndoshtë të përqafime në lejmë studio, këtë ke takimi dytë, falë, se flasë për herë shumë keq. Kështu që... Në studio ose të takimi dytë, shohim njëra do kemi takimi dytë, po? Ndoshta, edhe rrasë do e kemi takimin e dytë, prapë ndoshta, pas taj ka edhe diçka. Për takimin tjetër ta kesh parasysh, në rrasë do të ketë. Mos pyt shumë, që unë atë veprojnë në rrasë dhëm diçka, jo me pytja. Me pytje, unë ikin nga tavolina.
Shkoj bukur, shkoj lezetshëm. Momentin e parë, Alba mu duk vajzë vërtet shumë e drejtë, që ka drejtimin e vetë, nuk e humë kohën askur, edhe e ndjeva që vajzë me men kokë, ka shumë good vibes. Sa i vëmendshëm Gerti, sa i kujdesshëm me detajet. Çfarë doje të tregoje ti, përveç se të impresionoje Albën? Që mu fut edhe Alba te syt. Kështu që dashëm të tregu që me vërtet kam pas vëmendjen kë. Thonë thosh takimi, po jo takimi, kë episodi i parë, edhe kë episodi i dytë. Dashëm ja tregu që e pash, që mu fut ke syt, e kupton? Këtë dashëm të tregu. Do ta kishë bërë me çdo vajzë këtë apo ishte? Jo, me çdo vajzë jo, sinqert jo, me çdo vajzë jo. Normal, kuptoj gjithë cili ka preferencët e vete dhe rritën shkallët. Alba, funksionoi kjo strategjia e Gertit që të të bënte të ndiheshe më mirë, surprizat, të mëndja në detajet? Ta them drejtën, ishte një gjest aq delikat, aq i bukur, që shumë e rallë të shohësht të meshkujt sot të kësaj dite. Të mbaje men, çdo lloj detaj, prej ditën e parë, çfar kam veshur, çfar ngjyre ka qënë, cila është preferenca ime, edhe madje edhe fjalet e mija në lidhje me universin, se di aty ngjela seriozisht, realisht pa fjalë kam ngel. Ishte gjest shumë i bukur. Me vërtet, e ke vënë bizylykun sot? Sot se kam vënduar bizylykun, kam një histori interesante. E nuk e di, a mund ta besojmë këtë gjë Alba në këtë pikë? Po, e kam çuar në agjendarit se mu fut bizylyku. Shuri, shuri apo shenjë? E shef o shenjë, o shenjë, o shenjë. U prishu një vërë. Po, po, mund të themi syri. Jo, edhe ju athem realisht, ndoshta dhe mund këtë dhe një prapa vi, po ndoshta. Po ti ishte okej bizylyku do e kishe vënë sot? Si, po, pa tjetër që do e kisha vendosë, në rase do të ishte okej bizylyku. Pa tjetër që po. Unë jam person që dhuratat ja duroj shumë, edhe me realisht më bë shumë qefi për dhuratën, edhe që kishte një simbolik shumë të madhe, mirë po jam edhe person që rase më bëjnë dhurata, pa marë parësysh edhe si kur me Gerti, mos më shkoj mirë mua betin të ardhmen. Unë dhuratën prapë do të vendosë se njeriu ka investuar kohën e vetë, për të ma bërë atë dhuratë, dhe unë e vlerësoj ku njëri ju investon kohën e vetë të kunë. Pa marë parësysh si vinë situatat. Që që po, pa tjetër që po, do e kisha vendosë. E di që farë më kujton Alba me këto fjallët që thot, më kujton një gjë që unë e mendoj për ne gocat. Kemi një gjë shumë gabuar, shumë pak gjëra kemi në të gabuar vajzat. Jo, që nuk arrim do të dashurojme me njëherë me djallin që në respekton. Duhet të vuajmë një cikë fillim që ta dashurojmë. Pse në e kemi kaq vështirë të na ngjisi zemra dhe shpirti me atë çunin që na respekton dhe na bën të ndihemi të veçanta. Un kam pasur një eksperiencë pak të vuajtshme, edhe shkaku i eksperiencës që kam pasur dhe sot e kësaj dite kam arrit me një fazë tjetër që e di që vetëm ndjenja nuk mjafton. Jan disa gjëra që analizohen sepse jeta nuk është sot për sot, edhe jeta nuk është vetëm unë edhe partneri. Marrëdhënia jote e vjetër. Po, ish marrëdhënia ime e vjetër. Dhe nga eksperienca kam mësuar që kur të zgjedh një partner jete, duhet i mendoj gjërat si do të jem unë personalisht, unë bashkë me të dhe unë ai dhe fëmijët tonë dhe familjarët tonë. Po çfarë janë gjërat që i vlerësoj vërtet? Marrëdhënia jote e mëparshme? Po, përderisa ka pas ndarje, patjetër që po ka pas zhgënjim. Mirë po, ka pas dhe shumë situata mbrënda këti procesit që më kam bërë që ta shok jetën në disa pikpamje shumë të ndryshme dhe më kam bërë që unë të jem e vështirë për të besuar dikë, të jem e ftohtë kështu siç jam, sepse kjo është mënyra se si unë testoj, analizoj dhe janë disa gjëra tjera që nuk mund t'i tregoj prej fillim, sepse rase i tregon prej fillim, atë rase dikush është në një mashtrues i nivelit parë, thjesht i përshtatet gjërave që unë tregoj se si analizoj unë, si testoj unë, i zbaton, bie unë dashuri, pastaj vetëm kur e merr vesh, kur thuhet Darda e ka bishtin brapa, mirë ti mendon pas ka ndodhur Albus. Si? Oh, Albus sy pas ka ndodhur pra, ka rënë dashuri me dikë që ajo i quan mashtrues të nivelit parë. Po, dhe kur nëse Alba do të jetë gati, do të jetë potenciali i atë gjë. Megjithatë Alba, nëse ti thua që Gerti është sjell sipas manualit, pra i ka për çdo gjë siç duhet në takimin tuaj të parë. Nuk është se kam ndonjë manual specifik. Po mirë, po marrim atë të një djali që paraqitet në mënyrë ideale në takim. Është i përgatitur, fliste, ishte shumë i vëmendshëm, po, ishte shumë i vëmendshëm. Edhe kjo gjë është vërtet për t'u vlerësuar nga ana një mashkulli, që ka ardhur aty dhe të përkushton vëmendjen dhe paraprakisht është i përgatitur, siç përmendet edhe ti. Një gjë, që ai vetëm një gjë, ai harroi ta bëj dhe ty
prandaj nuk të shkon, që thua duhet ta shikoj dhe pak. A ka diçka që thua mam dhe këtë ta kishte bër? Nuk u mendova ka gjatë, ndoshta se unë ndërpreva ata jo pjesat që nuk e ndjeva atë pjesën e energjisë, atë pjesën e ndjenjes sport. Po pra, sport. Çfarë do ishte një gjë që mund të ta zgjonte ty atë energjinë? Gerti pyet shumë. Shumë e vërtetë. Ai Gerti. Ç't bëj në shkret? Ti të shqetëson kjo gjë që ai pyet. Për mendimin tim, un jam femër, edhe un kam çef, e din një mashkull ta ket atë karakterin që të jep një farë lloj udhëheqje, një farë lloj respekti, jo udhëheqje diktatoriale që të thot Alba ti do bësh patjetër si them un, jo në këtë lloj forme, po kur vjen pjesa te këta delikatesa, te pjesa sensuale, un e kam çif pak udhëheqjen. Te pjesa delikatesa pra, sensuale, më të përgjithë ta bëj klas. Skop që sensuale, nuk e kuptova. Jo, duhet marrësh iniciativën, iniciativën Gerti. Ta përqafosh për pyetur. Ajo e ftohtë. Unë jam i ftohtë. Kush da ka të përqafim? Fyti kisha për Alba dhe Megi. O Alba, unë mendoj që me këto mendime që ke i bje që ti ngelesh në derë familjes mi, për Zotin. Po për deri sa dhe... Më falë pak sa ide. Për deri sa dhe një muaj i bëj 27, ndoshta, duhet ndryshoj pa. O, gjithë më duke të takimu. Më duke si kur Alba ka fol me Gerti gjithë kohës, se kur i bie ke derë dhe fol me syrin magjik që shef edhe nuk ta hap derë me të lomë me hymrejnë asë nëse ti. Kështu, se asë si gjithë di una nga Alba dhe. Ashtë më shumë, ashtë më shumë, dua takim në Alba që të aqesë kush është Alba e vërtet. Edhe jo me këto fjallë gjithë se ti fol shumë diplomatike këtu edhe janë ca fjallë se nga një mduket se kur jam të pak shu ato lajme të politikanë aty në parlament. Po kujdes mos përplasësh. Po jo, jo, ajtë përshem du të adi kush është Alba vërtet, atë du të përplasësh. Pa po thua që Alba kështë dërtuar një mur me Gertin. Gerti fliste, e pyreste dhe... Si po u ndrejshu nga muri dhe vetëm ato sy të Alba, asë gjithë di nga Alba unë deri tani. Nuk e di, a keni gjuhë një gjë, po unë s'kam gjuhë asë gjë nga Alba që të adi kush është Alba vërtet. Prandaj, ajtë përshem të të takimin. Alba, po fikën, prandaj kështë marrë me veta. Për që në përgatitur në gjithë rast? Për gjithë si po. Po, Thika ishte sërish me Albën. Thika ishte sërish me mu. Da, bitë e ishte për hapje në shampanjës, që mos të keq kuptohemi, se nuk jam një serial killer, jo, për jam këshu shumë eftok, po. Gerti, thuaj pak, se Alba ka shumë pritshmëri, ka shumë pretendime, është gati, e pa mundur në njerë t'i plotësosht të gjitha, po kur tha dhe për fjongot, Athena lodhi kjo suknaq për fjongot. Po, aty ba, pse, nuk e kuptoj pse e fejate. Unë nga bona e zbukurovat, gjysore me i lill. Aty me prishe, dasëm. Dere ke dasëm dhe shko shqiptari. Në një moment, kër i pash ata dy gotat me fjongo, se di pse përfytyrova atë pjesën kur shkoj kur ulem dasëm, që shoha ata gotat e zbukuruara, kur shkoj te tavolina çifti, që janë ata fjongot e bardha. Dhe me thonë, ishte një përkushtim shumë i madh nga Ana Gertit, po, ndë njerë, si thua, gjela me krip, po kripa pak me karar. A, me ndonë që bërë më shumë se të zduhe. Po, nga që ke thonë një gati për të martuar, pra? Unë jam gati për të martuar, po nuk isha shku aty direkte për të martuar. Po, thua që Gerti kishte bërë përpjekje pak më shumë se të zduhet? Të vendosi pak në pozit kjo gjë, fakti që a ishte përgatitur aq shumë, si kur a i kishte shumë pritshmëri ndaj teje mbase, edhe ti një në pozitën që mbase nuk ja plotëson, do të pritshmërit. Për ngacmim do të thoja po, po e di që është nuk e marë për të madhe, nuk e marë për të keshë, realisht. Ishte diçka, unë jam person që bëj shumë shaka. Ajo mund tjetë ndoshta një nga gjëra që ndoshta ja shtetit, në botën përëndimori, bëjnë ata loj romanticitete, mirë po ne këtu nuk kemi mësuar ma atë loj romanticiteti atë që dartë, mirë po kjo nuk do thot që unë mos e pranoj, po thjesht jam natyrë që bëj shumë shaka, e kupton? Edhe kur vjen çështja shumë delikate, shumë sensuale, i marë shumë e sportivitet edhe se dip se kam këtë loj natyre që... Pra ndaj si ja vej do të asin përqafim, Gertit. Pra ndaj nuk ja vej do të asin përqafim, Gertit. Po jo, aji nuk i mori hapa që ta jape përqafimin, kështu që s'kam se qëpar t'i bëj. Nuk do qojmë unë këm që të shkojt ja jape përqafimin e para, ose t'i them, Gertit hajtën përqafo, apo jo, Megit, lukë se qa priset i Gertit. Jo, asë i gjohë, më thotë drejtën, e nuk është vite në kra, ta kapi në kra. Po ti pa do të shkoshe. Se të shkove ta përqafoje ti. Po se të situatë nuk desha. Pasis. Doje? Nuk e kanë djerë. Jo, të situatë jo. E kuptonë? Do shka da i se kanë djerë energi. Nuk e di, unë vërtet nuk e di. Do shka i dalon këta të dy, qa është ajo barirë në mes që në gjithë të shkëmbim e gjithë. Me gjenë shumë me njëri tjetrin edhe... Nuk përcojmë në tjetrin. Unë mendoj që, Alba, unë mendoj që ka dy lloje dashurish. Është ajo dashuria që ti, sa po e shaj e kupton që ky njeriu do të trondisi jetën edhe të rre zemra më një herë. Dhe ka një dashuri që të hymë brënda të pa e kuptuar. Pra ti do vi qdo ditë në këtë emision,
do qeshësh çdo ditë me Gertin, me batutat që bën, me këtë shokun tënd të ri, dhe mbase një ditë të premte që Gerti do mungoj, ti do të marrë malli. Dhe aty do kuptosh, ore, mbase kjo që ka dashuria. Kështu them unë. Po ndoshta mund marr malli edhe si për shok, jo patjetër formë dashurie, okay, po si diet, nuk e mohoj atë që thua ti, po patjetër. Shaka për Gerti se jeni ju në studio. Por unë mendoj që kështu ndodh tipikisht. Po. Kështu që për mua kështu do ju ndodhi ju. Ti e di vetë, unë nuk flas dot për zemrën tënde. Po me çfarë kuptoj ju? Do na ndihmoj Armando me takimin që ti mungoj. Armando do ndihmoj patjetër. Faleminderit Armando që ti mungoj Albës. Takimi juaj ishte shumë i bukur, në fakt mua më ka dhënë një ndjesi shumë të mirë. Edhe mua. Po nuk e marr këtë gjë nga të dy ju tani që bëhet kjo përballje në studio. Megë, e di pse ka filluar i papritur, se Neda na ka futur atë situatë, Alba e pranoi, normal që femra duhet ta pranoj vetë, edhe unë normal që e pranova sepse nuk ose koma këtu për Albën. Kupto? Neda na futemi i sugjerim, sugjerimin e pranuam të dy, se normal që të dy da pranojmë, jo vetëm Joni. Pra edhe prandaj ndoshta nuk ka filluar ajo gjë. Kupton, nuk ka për shembull si vajzave tjera që kanë vendos vetë, edhe pak më ndryshe. Okej. Okay. Ne kemi ato dy ftohtë, kemi ato easy peasy si thotë. Me ke edhe... pak si toksike? Nuk pas ke ardhur ti vetëm për mua këtu, pas ke pa ardhur për tjera? Ua! Se unë tregove shumë shumë. Universi është Alba. Ha? Universi është Alba pra. Po ndoshta për ty. Ato shakata, ato shakata. Alba, Alba. Okej. Duart e mia janë një peshore. Këtu kemi dashurinë dhe këtu kemi miqësinë. Nga do anoj kjo peshore për Gertin? Duhet ta vendosim një peshore ndoshta këtu. Jo, ti mos e manipulati, mos fol ti, ti mos fol tani flet Gerti, ku ano peshorja? Sinqer. Sinqer. 55 është shoqëria. 55 është shoqëria. 45 o. Dhe Alba, sa e jaf do të jetë Gerti për të përmbysur, për të plotësuar ndoshta. Sa fal fal. Nuk e ngjova se ka. Sa do jesh. Shaka bëj prapë. Peshorja jote, Alba, peshorja jote i lëm shakat më njanë, peshorja jote nga. A mo për qesh, ha? E shifin që për busqa gjithë kohën. Alba. Unë për lej për momentin 60 me 20. 60 shoqëri, 20 ndoshta ka mundësi. Nuk oj qenë. Okej. Okay. Okej, okay, mirë, mirë, është sukses i madhë duke qenë se pjesa me madhe takimeve këtu mbyllen me zdoa ta shofë më kur. Pa tjetër, dhe unë fakt duha të të pysin që këty, se unë kam, ja 13 vjetë që kam dalë nga tregu. Më duke të flirti mua ky, apo, apo më duket mua? Ashtë si flirti në studio ky me njëri tjetëri? Do doja ta quaja flirtim, po t'jemi sinqert, mendoj që Alba... Alba është një vajzë zgjuar. Nuk dua t'ja përfundime, jo nuk doja përfundime, okay. Se unë do presë që mbase në një të ardhme ata mund të kenë takime tjera dhe nuk do flasë për këtë gjë. Okay. Po atje kur t'je takimi tyre i fundit, mund t'a plasë, se në dhe mbaj më brënda. Kjo ishte për pusën për sot, urojmë që t'keni kaluar shumë bukur në pranin tonë dhe këtyre zemrave të vetëmuara që po bashkohen pak nga pak. Kalofshë një fundjavë sa më të bukur për para dhe bashkë do të shihemi të hënën.